Standat në sheshet kryesore të Prishtinës nuk janë të ralla. Ato mund të vërejnë gjatë tërë vitit të vendosura për qëllime e nevojat të ndryshme. Ato vijnë e shkojnë, për njëra prej tyre sot mbushi 500 ditët jubilar, që kur është vendosur para ndërtesës së qeverisë e jo shumë larg edhe kuvendit të Kosovës. Është kjo tenda e shpuntorëve grevistë të fabrikës së tubave në Ferizaj, të cilët vazhdojnë të kërkojnë kompenzimin të cilën u anjohu edhe gjykata kushtetuese. Tenda qëndron aty bashkë me grevistët në Shiebor, Diell e Acar. Kushtet janë minimale për qëndrim më të gjatë aty. Po sa vetë rinë këtu, si jetohet këtu në këtë tend? Këtu në këtë tend kena jetu në mëzë vetë për neve. Kur roke shi, u moshi që të plëtë shi. Në abinim që ta drosa si kena posesh veç e kipurin. I qek e kipurin shive, edhe që të kena fletën, që kipun të uri është, është smut, është i usheru, edhe dhe qertë edhe një në kadikën, edhe qertë janë të usheru, në mishë këto jene që ta 7 vetë jene këto. Qëfar kushte ka këtu? Qka keni? Ushqimin, si sigurot? Ushqimin, ne kanë dhonë punëtur të i tashti, jem të që ta shakano që ta të hujt ka pak në kanë 20 tërë, 50 tërë, që ta me që të jem të baravotan. E tashti për tashtit, na do të me paguen për gjipit tunë se nuk kina tolë në kërka heq, na nuk e kina jem të hjekë, se njëherë dy ma shumë nuk hona bokë. Edhe tashti e kina një të dhe pozina, kishëm më spona dhe pak mali, për bim ka pak pastore, ka pak kumpire, ka pak se, edhe jem të zihjen. Unë kum qëndru të ditën e pramte, pramte që kaloj, kum qëllu këtu, ja ku kom venin ku flej, kina qëndru të ndimën, prej 27 marsit, prej 27 majit 2014, dhe vazhdojnë greva, dhe unë jam grevist, prap jam grevist. A është vështirë të punoni? Është vështirë sepse mu në spital, kur ma bënë edhe biopsin, ma kanë bënë se prostata o zënu për shkak të ftoftit, mjeku tha ti e ftoft, kënejt ati, tha kënejt, po, thash, tha ti e ki pistoftit, dhe ma kanë bënë biopsin, tha ti nuk ki drejt më menejt ati në ftoft, pa është në pytje operimit, thash. Dhe unë për qatë shkak për ditës pramëtë, i kumë thonë shukve që njëherë s'më lejohet me najtë aty, po nëse dënë zotit shërona, unë jam i vendosë me najtë prapë këto. Grevistët janë të pare kundur që të qëndrojnë të rinë në fundë. Kjo konfirmua edhe pas 28 kërkesave drejtuar qeverisë aktuale për zgjidhjen e kërkesës të tyre të ligjshme. Po çka më tutje? Ne do të vazhdojmë grevën. Edhe pse jemi të lo, edhe pse jemi të reskapitur, disa janë edhe me smundje, njërin nga greveset është mjekim, shtepijak. Pra ne jemi të vendosur, deri sa qeveria të reagon pozitivisht dhe të kryen obligimin, të jep një përgjegje, pa marë parasysh se qëfar do tjeta e përgjegje, ne kërkojmë përgjegje, ligjore, të bazuar në kushtetut dhe në ligje dhe në akt gjykime e vendime që janë prezent të prezentuara agencionit Kosovar të privatizimit në tavolin me të gjitha adresat, shkresat që duhet mu ekzekutu aktvendin. Në ditën e 500, grevistët bën edhe përpjekjen e 29 të komunikimit me qeverin, por edhe kse radhe pa sukses. Përgjegjë është që... U tha përshka këtë agendës së njeshur. Se si do të zgjidhet kjo kërkesë e tyre për kompenzim në ndartësi prej 25.629.250 euro, mbështetur edhe nga gjykata kushtetuese dhe me një premtim publik të qeverisë, mbetet e paqartë së paku deri te themelimi i bordit të Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Në ndërkohë, tenda e grevistëve do të vazhdojë të qëndrojë më shumë se 500 ditë. Greva kishte filluar në 27 maj të vitit 2014.